Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë lavdatën dhe bekimet e Allahut, qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e drejtë deri në fund të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, po vazhdojmë sonte me lenin Allahut mënduar me rreshtat që i ka shkruar Ibn Qayyim rahimullahu si përgjigje për një problem, për një krizë, e cila është shkruar nga një njeri, por që kemi thënë se është krizë e krejt njerëzve. Problemet tilla kanë të gjithë njerëzit. Disa njerëz e kuptojnë si problem, disa se kuptojnë si problem, disa marrin seriozisht, disa nuk e marrin seriozisht. Kjo është pastaj çështje çdo kujt për njerëzve, mirë po Ibn Qayyim rahimullah i është drejtuar njerëzve që janë serioz, njerëz që kuptojnë se çështja më e rëndësishme në jetë tyne është raporti i mirë me Zotin. Nëse njëri që të e kupton, këtë çka duhet tjetë i malet i kam i kuptuar. Çështja më e rëndësishme në jetë, s'ka asgjë më të rëndësishme, madje as konkurrente është çysh i ke punë me Zotin. Në çdo aspekt. Nëse këto mundesh e garantoni siguri, po më nej kushtimisht siguri, me lenin Allah të mënduar s'kemi ek për kurrë kurrë. As dunja, as në herat. Dorë nëse ky raport, jo që nuk është i mirë, por fatkeqësisht për shumë njerëz edhe nuk përbën prioritet, që kjo është fatkeqësia më e madhe që ka mundësi dikon me godit. Që kjo është komplet në lëzër koncepti unë për jetën, për lumturinë, për sigurinë, për mirësinë. Çështë na menojmë edhe besojmë. Prandaj në përputhje me bindjet, çdo njeri pastaj lëviz edhe çdo njeri pastaj angazhohet. Dikush e ka domthon gale më të madhe që në saktuar, edhe mundi më të madhe ka për çat gale. Normale kjo punë. Kështu që në atë vëzër kemi për obligim edhe për detyrë që çështja më e madhe në jetën tonë tjetë në çdo moment kontrollimi raport me Allahun. Çysh o Zoti këtu, çfarë pastaj këtu, çysh të gjithmonë. E kur kjo pastaj e aktivizuar deri në këtë nivel, atëherë padyshim se çdo goditje, çdo tronditje, çdo lëvizje lëkundje që ka mundsi këto raporte, domethënë me lëkund për besimtarin është skandaloze. Është shumë problematike. E për këtë arsye edhe Ibn Qayyim rahimullah nuk i ka thonë përgjithë shkurt veç të njëri, po ka shu libër, që sikur se kom përmend, konsiderohet një nga librat ndoshta më përmbledhës, një udhërfyes më i rëndësishëm që na mëson si me e trajtu problemin e rrezikut më të madh që i kanoset raporteve tona me Allahun te barekuhu teala. Nuk ka rrezik më i madh se mëkati. Këtë tjetë pastaj nuk e rrezikojnë raport me Allahun, përkundër asgjë. Ke pa në dunja të vëllezër, pasurinë rrezikon varfënia, shëndetin rrezikon smundja, apo sigurinë rrezikon lufta, e kështu me radhë. Gjitha këto në raport me Allahun te barekuhu teala, domthonë janë në pozicione të ndryshme. Mundet për shembull me rreziku raportin me Allahun më shumë pasuria se varfënia. Mund me kanë varfënia, do asnjë pasë nuk është nivi. Derisa që është nivie pa ndryshueshme është veç nëse diçka robi bën nga mendimi e fjala, lëvizje kështu me radhë në ato që Allah nuk është i kënaqur. Andaj më kemi deri më tani ka fol, domthon për këtë çështje edhe në aspektin e fuqisë së informacionit, po edhe në aspektin e fuqisë së veprimit. Dhe ka ardhur tek pika që flet për mbylljen e portave. Cilat janë ato porta që duhet me vendos rrejtar, me rujt portat mirë. E nëse këto porte janë të ruajtura, me lenin Allah pastaj let dalim betej. Nga se deri te kjo pikë që do ta tentojmë me përfundu sonte inshallah, Allah vazhdon me përfundu sonte deri te çdo 4 porta të ndër tema është kryesisht e përgjithshme. Rregulla që vlen për çdo situatë. Nga se pas kësaj Ibn Qayyim rahimahullah tani fillon konkret dhe direkt me godit smundjen përse po flet atë. Don epshin dhe animin ka gjinia kundër të. Se kjo është problem serioz dhe i madh në botën e njerëzve.
Sot në forma ndryshme, jo direkt veç të fundi i zinoja, po shumë aspekte domthonë janë që e rrezikojnë njeriu. Pa në tema të ashme tani janë më shumë të kufizuara në këtë çështje. Pastaj prap del në përgjithësim, por deri këtu, kështu që këto deri më tani janë vendimtare për me kuptu komplet rrugtimin e trajtimit të Ibn Qayyim për këtë çështje. Andaj kemi thënë që Ibn Qayyim ka thonë se në betejën me shejtanin, kështjella e besimtarit duhet të mbrohet nga 4 anë, 4 porta janë ato. Porta e parë është porta e çastit, momentit apo e shikimit, porta e shikimit. E dyta porta e mendimit, porta e gjuhës, foljes, edhe porta e lëvizjes, veprimit apo. Këto janë 4 porta që duhet besimtari më rujt. Kim përmendur në takimin e kaluar portën e shikimit apo momentit, në çast nëse është diçka besimtari, nëse nuk di me menaxhu çastin, rrshat pastaj në nivel tjetër të betejës që është në disfavorin e tij apo. Kështu që sikur se ka Ibn Qayyim rahimahullah, ai i cili arrin në moment me shmang, domthon sulmin, ka me koni kursym nga betejat e ardhshme apo. Normal, se nëse shmanget syni, shmanget gjuha. Nëse shmanget syni, shmanget mendimi apo. Nëse syni kap, pastaj betejë kalon në nivelin e dytë të mendimeve, edhe të asaj që qarkullon në kokën e njerëzit. Andaj Ibn Qayyim rahimahullah ka pranuar praktikisht, ju kujtoni, domthon projektin praktik se në çka duhet besimtari të angazhojë mendjen e tij, me çka duhet menuaj apo. Në çka duhet ai mulodh apo. Sikur se kemi përmendur në takimin e ardhshëm, të kaluam mos i kthejmë apo. Tash, basi ka sqaruar mendimin dhe si funksionon mendimi besimtar dhe me çka ushqiet ky mendim dhe si funksionon ç'është duhet, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, wa ma ada hadhihi al-aqsam, përveç këtyre kategorive llojeve të mendimit, thotë çdo mendim tjetër jashtë këtyre 5 që ka përmendur Ibn Qayyim rahimahullah, thotë ose është vezvese e shejtanit ose dëshira të kota të insanit apo. A shikoj një tash, i ka këto domon mundsi. Mendimi i duhur dhe funksionimi i duhur i mendimit të tij, qarkullimi i duhur i mendimeve të brendshme ato. Ose vezvese e shejtanit ose dëshira të kota të njeriu, ondra, do të bëhet, e kam një jetë, tjera që i lëshohet në mendim ato. Prandaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, thot dije se veç ardhja e mendimeve tash na e krytën pjesën e parë që ka me mendimet e duhura. Tash po kalojmë te çështja e mendimeve që mund të jenë të dëmshme, që janë pjesë e shejtanit ose ondra të kota të nefsit apo. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, vetëm ardhja e tyre nuk dëmton. Kjo është shumë më rëndësishme apo. Sa shumë njerëz domthon mendime të caktuara që mund të vinë e janë të tmerrshme për të, ai ka mundësi domthon me i trajtuar si mendime të tij personale apo. Edhe me gjunzu shejtani përmes kësaj apo. Se shejtani kanë vjen ka vezvesja e tij, po ka vjen ka mendimi i njerit. Do më bën çaq origjinal, thotë njëri mendon që unë çështë po them apo. Ndërsa Ibn Qayyim thotë, shikoj, thotë ardhja nuk dëmton. Dëmton domthon pranimi. Nëse e pranon, atëherë kjo është e rrezikshme. Thotë sikurse domthon çështja e kalimtarit. Nëse kalon pranteje, ai udhës vet, ti udhës tonë, kur gjë s'ki të bësh me ta. Nëse e merr me ul me ty, e me boll llaf me to, ti e ke ul dhe ti e ke thirrë apo. Ai mendimet janë kalimtare, vinë e shkojnë në shejtanin gjun, gjithçka gjun apo. Nëse ti e merr mendimin e tij, e ul, e tani do të diskutua, pa marrë çka më bëj to, s'dihet tani epilogu përfundor. Mu është më ra viktime kësaj apo. Nëse lën me kalu, më lën kështu apo. Atëra është çështja që ka mundësi dhe me kon shumë pozitive. E dini që sahabët i nënku tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mendime të tilla se s'kan diç çka po ndodh. Andaj ka thonë pejgamberi, a ju kanë ardhur? Po si me paprit, apo ka thonë po ja Rasulullah dhe dikush për ne më ka dëshirë më gjujt pikërisht kuaj se sa mu ballavaçu mendime të tilla. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhalika sarihul iman, ka me kuptuar se imani është shumë aktiv apo funksional. Pse? Për shkak se urrëtia edhe refuzimi i mendimeve jep me kuptuar se janë kalime sipër. Veç kalimi po të shqetëson. Apo veç me kalu po të pengon atë. Atë do të zbohet fjalë për përvetësim, se njëri kur i përvetëson mendimet e tilla,
mo nuk i kozon problematike. Apo? Po meni kur ti s'do me menu që ashtu, do me largu, por janë për te mundësis tone, atër kjo është çështje e mirë. Kjo është lloj xhihadi që pastaj, nëse njëri din me e kthy në luftë kundër shejtanit, fiton shpërblimin e mujahidit. Ati që i lufton në rrugë të Allahut te barekutaala. Nga se kjo është luftë, betejë. E në momentin kur vezvesa e shejtanit te ti shërben për ta aktivizuar ibadetin e luftës, shejtani e fikat betejë. Nuk vazhdon më. Sa e din që tani kjo po bëhet burim i rëndësishëm i fuqizimit timonit tonë, këto nuk e don. Ata një duhet me këtu këto, s'është e jamja, po me çka ardh, unë i përgjigjem me bindjen Allahun te barekutaala. Derisa ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse vjen çaq imponueshëm thuj amantu billah, Allahun besojnë. Tek e fundit apo me për me refuzu mendime të tilla. Pse kjo çështje e vezveseve dhe mendimeve imponuese, shejtani është tem veti, i ka rregullat e i ka shpjegimet e veta që besimtari o mirë me i kuptu mirë, po të mund që i më ka ime këtu e përmen, veç si çështje që ndodh tek porta e mendimeve, ndodh, mu përzi të hyrja atje, don kush me hite porta e mendimeve, ndodh që me tentu me u kontrabandua dhe shejtani me mendimet e tij, në ato mendime që realisht janë mendimet e duhura. Prandaj, të ndëllëzër, ai që e lehtëson hyrjen, ne kemi thonë është nefsi. Pra thotë Ibn Qayyim rahimahullah, se Allahu te barekutaala në njeri ka instalu, domethënë nefsin, i cili pastaj i ka disa anë. Është nefs e marrë bisu, një nefs që ka prirje me urdhru për të keqe. A një nefs mutmainne, nefs i qetë. Andaj, nefsin e qetë, pjesën e qetë, atë pjesën e brendshme që ka stabili besimtari, pa dyshim se puna për Allahun, përmendja Allahut, besimin Allahun e qetësojnë. Ndërsa ato tjerat e shqetësojnë. Mendimet e këqija e shqetësojnë. Sa ajo është qetësu me çka? Me besimin Allahun. Gjithçka që është në kundërshtim me besimin Allahun e shqetësojnë. Ndërsa nefsi e marrë besu, që është pjesë e besimtarit prap, por varësisht sa ka hapësirë, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, e shqetëson sinqeriteti, e shqetëson dhikri, e shqetëson, apo ai din me qenë i tërbuar apo. Pra thotë Ibn Qayyim rahimahullah se në një anë të nefsit të qetë është meleku, në një anë të nefsit urdhërues për të keqë është shejtani, thotë edhe krejt e mira shkon ka nefsi i qetë, krejt e keqja shkon ka nefsi i tërbuar, thotë edhe këtu pastaj zhvillohen betejë vazhdueshme, thotë edhe ai që ka frikë Allahun te barekutaala, edhe ai që bën sabër, edhe ai që është i përkushtuar, edhe ai që është i qëndrueshëm, edhe ai që i ruan mendimet e tij, thotë me lenin Allahu te barekutaala i takon përfundimi, falul aqibatu fi dunya wal akhirah. I takon atij përfundimi në dunjë edhe në ahiret. Të ndërlozër, njeri është qenje shumë komplekse, është çudi që është habite që funksionon. Bile edhe dietarët islam kanë folur për pjesën që ka të bëjë me vendimet e njerit. Për shembull, cilat janë ato forca që i ndihmojnë njeriu me marrë vendimet e duhura. Me vokë veprim ose mos apo këtë veprim apo. Edhe njeri ka pjesën që quhet mendja e akli, ajo forca e brendshme që domethënë është e autorizuar edhe është e krijuar e instaluar tek njeri për me i kuptu gjërat, për me marrë vendime edhe për me udhëheq njeriu. Nefsi ka detyrën tjetër ato. A tenton nefsi me u përzit tek detyra e aklit, po tenton ato. Dhe për atë sa nefsi ka hise te detyra e mendjes, vendimet janë me nuanca e psharake edhe pse janë të legjitimuar nga mendja. Ose thotë Ibn Qayyim rahimahullah se nefsi tenton, se e din që ai në gjymty nuk është autoritet. Nefsi nuk është autoritet. Nuk është autoritet. Por ai e ngrit çështjen, e tenton pastaj me dominimin e tij mbi mendjen, me legjitimu mendje veprime të apton për me lëviz gjymtyrët apo. Betej, gjihad, në këto si ndimna nuk i hetojnë, po mirë nëse e analizon njërin që funksionon, e gjen në qëtë formë apo. Sikurse thash kjo është detaj, shpjegime të tilla që kanë bërë dietarët, por sa është më rëndësi me rujt mendimin, vëllazë, pse ata apo. Se kanë njëri mendon për shkakun që
mund me pas funksion me të ndara. Për shembull, unë këtu po rri me këto, ama këtu krijon kë puna, unë bëj që nuk mundesh apo. Apo nuk mundesh për shkak se kjo ndikon këtu, apo. Këtu për shembull e fuqizon nefsin, ky fuzim i nefsit të pastaj kom ndikute puna dersit atje pastaj, apo. Te puna e këtij kështu. Nuk është çështja që unë për shembull këtu ngoj një ders, po atje tani shkoj, është shumë e rëndësishme vëllazër që njëri me erujt investimin e tij apo, me komporrin, kompengon për me erujt, si për shembull kur e ka diçka shumë shtrejt njëri apo. Po. Është shumë i kujdesshëm për shembull ku pi vendos, ku pi lën. Nuk të për shembull mi fut në çantë kufer edhe tani lëshojnë në raport të ku dush, se din që ato më thy apo. Ai nuk është çështja veç me i pas do kuptim apo. Por çështja është edhe me i rujt kuptimet apo. Është shumë rëndësishme të kuptimet. Nga se fat keq është shpesh njerëzit domthon në mënyra të tërthurazi apo ti kontestojnë kuptimet edhe futin dilema apo. Edhe pastaj futen në betejë të brendshme që nuk dihet epilogu përfundimtar i betejëve të tilla. Për shembull, e ngacmon nefsi me diçka, sikurse shejtani e ka ngacmuar nefsin Ademit apo. Shejtani se ka ngacmuar mendjen. Apo. Shejtani kur ka nguc shejtani e ka nguc në kuptimin racional apo në kuptimin emocional, shpirtëror. E ka kur nguc kuptim epshit. Atë më të largu një pëm, për shembull, s'ka thonë që të bën të mëshëm. As s'ka thonë që të mëson dijen, as atë më që ka mësuar Allahu të mëson dy vërdemna, as s'ka thonë kështu. Po çka thonë, shajet al-khuld që jeton përjetësisht, përjetësia apo është kujt. Wa mulki la yabla, edhe pushtat që s'përfundon. Edhe kjo është kujt, apo. E kujta është fuqizu, edhe e ka mujt mendjen apo. E ka marrë vendim përmes mendjes, por indikuar nga epshi. Dhe kjo pastaj është një histori e gjatë, njëri gjithmonë kështu apo. Për shembull, e dietarët e kanë diskutuar si kur Ibn Taymi rahimullah e tjerë ka libra të shumë të mëdha që kanë folur për shembull edhe për qëndrimet e njerëzve në akide, si pasojë për shembull çështjeve të tjera anësore që janë në lidhje me qëndrimet e tyre. Janë ndrimë që për shembull apo pozita e tij, për shembull afërsia e tij me dikon, shoqërimi me dikujt, këto këtu rrethana që më kupton pse çkuni çështë beson. Për shembull, pse çkuni çështë beson. Të çoni për shembull në Medinë Abdullah ibn Salul apo. Pse Abdullah ibn Salul ka urrit pejgamberin son? Pse ka urrit? Pra mos që konça që më aq ibn Salul se ka bind pejgamberin ose me argumente edhe njëri s'ka mundë. Sa kështu ta? Se konça. E çka u kon? Do të më lutu më herë historinë. Kur kthehesh për shembull betejë që ka qenë Yawmul Bu'ath. Betejë që ka qenë te një vend i quajtur Bu'ath. Efs dhe Khazraj janë përlesh luftën më domthon më kështu të gjakdërshme në historinë tyne apo. Saqë krejt gati elitar e mëdhaj, pleqt e keq që kanë qenë Efs Khazraj janë dek. Okej. Jo me trit që s'kan kuptuar pse vëlla po luftojnë, s'po dim. Ata të vitet e kanë ditë se po luftojnë. I ka pas inatet, i kanë pas po të shënguar ata plet, ata e dinë Marinia s'din. Ata si kanë këto punë rini apo. E kur ndek ata, Umet ibn Saluli pej katërisë më çfarë apo. Edhe tashmë e ka pas gatshëm. Ata konkurrent ju ndek, edhe situata është shumë e gatshme, saqë domon ka qenë para kurora sa gati. Me vendos kurorën e mbretit të domon Medinës apo kryesisht. Gati u kon. En çato kor pejgamberi sa sa. Edhe ai e ka armisu. Domon s'ka ka punë argumente, që ka punë epshi ato. Pa e shikoj çu nikoni. Pastaj ai s'ka thon, ka asnjëherë s'ka thon Ibn Salul, kur s'ka thon, ka marrë mësuj nëse ky ma ka marrë për kur s'ka thon këto. Ja, kur s'ka. Gjithë minutan me arsyetu armiqësit apo me ato që ka logjika e njerëzve dopt i kapo thon. Gjithë apo. Pra kur ka thon Nuhud, pse u ka dopë? Ka na jena këtë venit apo. Na dinë më mirë me luftu këtu me luftu për jashtë. Ti kur s'po na ngon, veç po na aprish apo. Por ata që janë pak më të lekët, çfarë thosh? Kur të thosh hall Ibn Saluli është i Medinës, ky njeri për shembull.
Ose për shembull kur ka fol për Aishën, ose kur ka fol për krejt qëndrimet e Mesut kur ti merr kur ti shë në psharake në dukje. Jo janë shumë racionale, si mbastina, por me motiv e psharakave. Edhe në histori kështë e gjenë, subhanallahu. Dhe në trallë njerëzit në me kanë gabu si pasojë e natyrës njerëzore, njëri tu munu me bujqëtia ka gabu. Ka kështu të për. Por në këtë gabim, gjonë dikun në hisë, dikun periferike, dikun po ka qenë diku më. Keni po, vëllai, njëri po është shumë interesant. Ke po edhe njëri mjek të përmendin shpesh ato për shembull. Kur shfaqet një smundje të caktuar, edhe komplikohet situata. Tu të kontrollu thot subhanallahu, e paske domthon një far lëndimi para 15 vjetave. Ta gjona ti ai realisht ai ka met si pasiv apo por gjithë me mundësi të komplikimit të situatës. Andaj na ças kanë një dikon e menim dikon, kanë menu diçka, kanë ngu diçka. Ajo met mendim pasiv. Por shejtani aktivizon në moment kur e gjon ku ne duhet. Kur njëri për me jetu i sinqert e për Allah me jetu është ka gja punë e madhe. Ka gja punë e madhe. Prandaj thotë Ibn Qayyim rahimahullah të dërmozë. Fal qalbu lawhun fariq. Thot zemra është pllak bosh. S'ka të kurrë. Thot ndërsa mendimet ato që tani gdhendin te se çish këmë punu që e zemra thon. Mendimet tua, ç'a merr ti apo? Prandaj shumë rëndësishme se njëri për shkak thotë Ibn Qayyim rahimahullah e çysh thot ka mundsi njëri apo me leju, njëri meq me leju që në pllakën e vendimarrjes apo me u gdhend me rana, me mashtrime, me kujt, me inate, me epshe, për shembull, se gdhendet çfarë apo? Çish ka më funksionu pastaj, çfarë ka më funksionu, s'ka mundsi ndryshe me kohën apo? Apo. Thot, e çish ka mundsi thot Ibn Qayyim rahimahullah që në këtë pllak të gdhendur me mashtrim, me gënjeshtra, me fjalë të kota, me bestytni për shembull, çish ka mundsi në të njëjtën pllak thot më u gdhen edhe udhëzimi, edhe mirësia, edhe besimi, e pamundshme. Para në për shembull vëllai ndërum, nëse e ki një fletor apo. Nëse ke shkruar që është pali dhe prall apo. Ka shkruar ide të rrezikshme të kësaj kështu. Edhe kjo është ndars. Kjo është ndars. Po do më shënu tash kuptimet dersit, pika kështu më radhë. Po s'ki kush shumë pas në çat letave. Ti mundosh me bëu via, mundosh me bëu sana apo me shkuqja të dikon. O para kur të lexoj të mos 2 vjet apo, tash nuk e din që ky rresht a me këtë lidhet apo e lidh rreshtin e shkruam pa lidhje me rreshtin e shkruam me lidhje apo marr. Edhe bëhet një fjali që në fund ti mendon se ç'ka është konkluzioni apo. Jo, kjo gjysa e fjalisë është për të kalumës, që dosh me fshi për mujt me shku këta. E gjysa e mbetur është tani për fjalisë të reja apo. Ama se ke fshi mirë apo. Prandaj nuk e din tani ç'do të thonë. Kur që të ndodher kuptime që na po i marrim më kaimë rremullah. Ja të lemave që po dëmë i gdhan zemrën tonë. Nëse zemra domon ka shkaravina të tjera apo e çaty do më vendos ta, mas niku tani të përzihen hesapet. Nuk din a që kjo Allah që kjo kuptimi a që kjo nefsi. Se i ke shkuar në një vend. Çati ku po shkon nefsi, po shkon edhe ilmi, apo. Është problem tani me ndafë. Kështu thotë Ibn Qayyim rahimahullah, disa njerëz duke pas parasysh rrezikun e gdhendjes në zemër të kuptimeve të kota, thotë kanë marrë një qëndrim që me një aspekt e kanë pas mirë, e në shumë aspekte e kanë pas gabim. Pse? Thotë me një aspekt që kanë bota, ka thonë na nuk marrëm kurgjë, për i kërkujna. Dhe në botë e qartë e vërteta. Ku në botë e qartë e vërteta? Për shkak të pastërtisë edhe zbrazjes totale, na tani e mbushëm. E thotë Ibn Qayyim rahimahullah, shejtani ka ardhur kjo zemër e zbrast apo të etur për me mbush diçka të, edhe në emër të kuptimeve dhura ka fut ato që ata i ndrujt prej saj apo. Për shkak se të ndrozër këto tema janë ç'më thon trajtime si që është shumë thella apo. Funksionimit njëri, që funksionon njëri apo. Mirë po nëse njëri për më e merr seriozisht këtë punë apo. Edhe kupton se kjo ka lidhje me këtë. Pra një shikim atje ka lidhje me një ibadet apo. Patjetër është, një nuk jeti ndom, një lexim këtu ka lidhje me këtë apo. Një dëgjim këtu ka për çfarë apo.
pse në Islam, për shembull, Islami e ka ndaluar muzikën apo? Për shembull, a ka mundësi me pas në dobi? Ka mundësi. Kur kushto që ke të sherr, ka mundësi apo? Mirë po, kur ky që tingulli që e ngjall emocionin me muzikë, edhe korona që e ngjall me ato, ta nuk e din cili po dominon, ne, apo do të më lën veç një autoritet që të ngjallë ti, ndikim edhe për ti, veç një autoritet rreth, jo dy, apo. Andaj shka thonë Ibn Qayyim rahimullah në nunin e tij, dhe duhet me di se dashuria për instrumentet wa hubbul Kur'ani, don dashuria për Kur'anin, apo thonë në zemrën e la ijtamiani, nuk bashkohen apo. Nuk bashkohen, s'ka mundësi të bashkohen. Ato mund të konë të dyja, po me tendenca të dominimit njëra mbi tjetrën apo. Po me bashkëjetu normale apo ti një mama pakun, ty pak, kjo s'ka kështu apo. S'ka mundësi më animu, për shembull, Kur'ani tenton përpjekje me dominu zemrën tonë për ndikim. Që më të rëshidhë të kura, a ke po Kur'an thotë, takshir rujuludu, me kulubhum, i rëshidhë të kura, i rëshidhë zemra, po ka ndikim. Apo të qetësohet zemra, për shembull, rridh loti, ka ndikim Kur'ani tek leximi. Ta nëse për shembull para thotë me bëni bashkëpunim me Kur'anin, unë s'po më bash mia ardhjot në moment me një gitare ka pak, e tani bashkë, mundet. Nuk shon ke punë. Aja tash, nëse qatë pjesë që s'ka mundësi me Kur'an me e lëviz, para me e lëviz kjo pjesë tofa. Para që e lëviz kjo pjesë to, ja dominon qatë pjesë. A ti duket normal, s'po ndodh kurrë, sa i, ti nuk ndodh kurrë, po në vendimet e tjera të më të tjeshme, në kuptimet e ardhshme për mingulit, është që tani ka për lavdën. E pse që kjo s'po ndodh, e pse po banona këtu, e pse po bëna këtu, po kjo është histori pak më gatëm. Ma që kjo është ajo që Ibn Qayyim do të thonë që ruaj këto porta, nga se rujtja portëve të tjera të ndihmon shumë pastaj tutje në gjitha zhvillimet e tjera. Dhe në përmbyllet e kësaj pjese Ibn Qayyim rahimahullah thotë, inamal kamal. Duhesh me di se kompletimi i njeriut domthonë varet nga me çka mushet ka zemra. Nëse zemra e njeriut mushet me mendime, meditime, të cilat të gjitha janë të ndëlidhura me knasin e Allahu te bareke ve teala, thotë kjo është i mushën. Nëse është e kundërta, domethënë, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, atëherë do të jetë me ato që është mbushur. Po nëse njëri mendimet i ka për egon e tij, nefsin e tij, çush unë me kështu më radh, ai normal që për atë sa kthehet ka vetvetja, për aq është i mangët. Për atë sa kthehet ka Allahu, për aq është i plotë. Që kështu të funksionirë. Për atë se kthesh ka Allahu dhe sunë veç kënaqësinë Allahu te bareke ve teala i plot. Për atë son disa momente zaktuara, son bash kënaqësi Allahut edhe vetëm pak me kënaq, që aty jekon i mangët apo. Bile thotë Ibn Qayyim tani kjo është tim shumë e gjatë, nuk po du me inte, është konstatim shumë i holl, për shkak të kjo lipta injërimit tëra po që po du me hoqë. Ibn Qayyim rahimahullah thotë apo. Po e shpjegoj, s'po e citoj apo më pas më qartë. Shikojnë të nëzër, njëri, nga vërshimi i madh i mendimeve, nga tërheqja e madhe e mendimeve, që e kënaqin Allahun azza xal, nga preokupimi i tij i madh, që ka kënaqur Allahun këtu, që ka kënaqur Allahun këtu, apo thotë, ka mundësi marrë në situata të ndërhyrjeve. Apo, domthon, ti për shembull, ki mendim qysh me marrë dije me shpërndam, qysh me dhonë sadaka, qysh me operetu namaz, këto këtë mendime në fusha dëshma, po. Thotë i më kajma, qaq din me kohën tani të ngjeshura edhe vërshuse, sa që ndërhyn njëna në tjetër në pëtën. Thotë, e ndërhyrin e ibadeteve në ibadete, thotë, nuk ma mund si gjithë kush me menagju dhe me kuptu. Thotë, Omeri radiallahu ta'ala anhu, në namaz e ka organizu ushtrinë, të u falë, shika, don edhe pjesën e mendimit për luftën, për gjihadin, apo e ka pas të inkallu në pjesën e dalës për Allah të manduar. Nga qa që ka qenë ngarkes e madhe, qysh me ja bu kësaj pune, për hajre, për organizim, si ka dalë koha jashtë namaz, ja ka marrë kohën edhe brenda, apo kupton? Don para tash kyni me këtë kapacitet të menduarit, apo a ka hapësirë me hidhë në diçka që është komplet i jashtëm, apo? Ne mendim që s'ka bim ibadetet, nuk mund shumë. Nuk mund se aja ka çka ka mush veten me këtë punë, thashë ai ka menu
çush më apo te sadaka, çush më apo me pajtu këta, çush më apo me bukit punë, çush më apo ai veç ke kokon mosht me projektet harit me punë mira apo më. Saqë ka tani mo ka hyrë njëna me tjetër, s'ka mund të më bëjmë çfarë për namaz, ta spomenojnë për këtë punë, po më veç për këtë punë. S'mundesh apo. Çfarë ka qenë çështje? Don komunikacioni danduri i mendimeve në drejtimin e duhur apo. E ai që çështot i ngarkuar në zëra apo. A mund një minutë tani për të punë tjera, s'mundet valla. Me çuni do çush po bën me Allah që punë, nuk mundem. Nuk i mundsi. Pa shikoj vallai ti abi kanë tek ulemat, për shembull, çush kanë ardhur çka menu, ai ka sill, ka shkon, ka kapake, po i bën gjozë rahimullah. Ka po bubresa, do të më kujtu kjo kapake, shikoj çka ka qenë mendet i aktivizuar, çush më nxirr gjithçka, çka është edhe i kënaqur, saqë s'ka mu hapësir me ato që Allah nuk është i kënaqur. Një njëri që këtë portë ka kaq kallabllak mendime që të kjo portë, a mund shetoni me hin rand diku për mi? Parmosh. Problemi është. A mund të po të çyti pi largut apo po te lashësh me hijap. Andaj kjo është ajo që Ibn Qayyim rahimullah thot, wa hadha min bab at-tadakhul al-ibadati fi al-ibada al-wahida. Kjo është ajo që ka bënë ndërhyrje e shumë ibadeteve me një ibadet. Thot huwa babun azizun sharif. Tash kjo është një bab, një derë, një portë e rrallë, ama shumë ndeshme, son hin gjithkush të apëm. Thot, la ya'rifu, s'ka mësi me kuptu kush, këtë pas i përmend domon 3 veçori kush e kupton këtë. Thot, sadiqu talab, ai që me shumë vërtetësi është ka lyp që të apëtën. Veç Allah me koni kënaqur, çdo mendim veç në këtë sidku apo. E para, mutadalli'un min al-ilm, fort i mushën me dija, të din që më marr, edhe e tretë thot, ali el-himma me vullnat dhe ambicie çash ndalta, thoshë ai çash ndal fluturon apo që s'ka shtiz për poshtë që ka mundsi me e preka. Do të thonë ka ambicie tulta për punë dvojë apo sa let kapet vetvese, ti që tot po normal, ama kur e ka fort ndalt ambicien, fort ndalt me napon, problemi është në vetvese me vopën. Është të lashë me bëvë vizesa, apo fort në altë të thevën. Kërështë njeri më ngrit me mendimet e ti, më ngrit me kapacitetet në menduarit ti, në nivelin e kënaqësisë Allah xhallahu ala, sa që gjithë shka përfit në të mendimet tjetë e mobilizuar edhe përdorur edhe orientuar ka kënaqësi Allah xhallahu ala, pa dyshim se është një portë që nga që kjo me le Allah s'ka kuhin shejtanëve. Pastaj thot Ibn Qayyim wa amma al-lafadhat, ese i përket tash fjalëve. Se normal të vëllazër tash me kaimë dëshmon se çuçi pam, nëse tik çështja tek shikimi, kemi pas problem të mendimi, normal, se shikimi është porta e cila e tradhon mendimin. Mendimi është rrugë tek porta vet. Nëse ai ka shikimi diçka që s'është nga ajo që mendimi është u marr, normalisht i shkakton kaos në tërsinë e mendimeve. Edhe e treta është fjalët apo. Domethënë mendimi çka sillet në kokë njerit apo s'ka çfarë pa qit në gjuhën e tij apo. Thotë Ibn Qayyim rahimullah, çka nën kupton me rujt lafadhat, me rujt fjalët. Thotë bi an la yukhrij lafdhatan da'iya. Mos më nxirr asnjë fjalë që është pa fitim. Pa në çdo fjalë që e nxirr me çmim. Ka çmim. Nuk nxirr fjalë pa çmim. Nëse nxirr sa paguash e veç me thonë spaguash, thotë me Qayyim rahimullah e ke qel portën. Para mëna me thonë dënohesh apo. Sa e ke qel portën apo. Prandaj thotë besimtari kur flet, thotë yerju fi ar-ribh wa ziyada fi dini. Ai sa të flet e ka me çmim edhe ka me qëllim të shtimet në devotshmëri dhe në fen e tij. Thotë prandaj ai kur flet, thotë a kam dobi në këtë folur, a ka fajde në këtë fjalë. Për shembull, pastaj nëse nuk flet apo. Thotë nëse ka atër flet. E kështu me radhë. Thotë prandaj nëse dëshiron thotë Ibn Qayyim rahimahullah, me ditë se çka ka në zemër, çka ka në gjuhë. Domthon gjuha është domthon ajo luga që nxirr çka ka në zemër. Patjetër. Thotë Yahya ibn Muadh rahimahullah, thotë el-qulubu kel-quduri taghli bima fiha. O elsinatuha magharifuha. Thotë Yahya ibn Muadh, thotë zemrat janë sikurse kusit apo zamra apo. Çka konto vlon. Vlon, do të se ka
Nëse ka për shembull gjellë të mirë, vlen me çata, apo çaja vlen. Ai mund me u përgatit. Ka keq apo. Thot ndërsa luga që me të nxirret nga kjo kusi çka konte, nga kjo tenxhere çka konte, thot është gjuha apo. Fandur ir-rajul thot qyre njërin hina yetakellem. Thot kur flet, thot qyre kur flet njërin qyre apo. Thot fa inna lisanahu yaghtarifu laka mimma fi qalbihi, thot nga se zamra gjuha e tij është duke nxjerr çka ka rresht në zemrën e tij apo. Thot andaj e ambla apo e hidhura, e këndshme apo e pakëndshme e tjera, thot shija e ushqimit të zemrës del përmes gjuhës apo. Pra e sikur se njëri shijen e ushqimit e shijen apo domethënë me ushqim e shijen me gjuhë, gjithashtu edhe ato që ka në zemër e qetë përmes gjuhës, Allahu na ruaj. Pastaj Ibn Qayyim rahimahullah këtu ka përmendur domthon argumente të shumta që flasin për vlerën e ruajtjes në gjuhës apo. Thot Ibn Qayyim hadithin që transmeton Enes radhiyallahu ta'ala se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbu. Nuk ka mundësi, domethënë të rregullohet besimi i muslimanit derisa nuk rregullohet zemra e tij. E nuk ka mundësi me u rregullu zemra e tij derisa nuk rregullohet gjuha e tij. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij që pranon Ibn Qayyim rahimahullah këtu. Pastaj thot Ibn Qayyim rahimahullah se është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka i çon njerëzit më shumë në xhenem. Disa herë është pyetje pejgamberi çka i çon më shumë në xhenem. Zakonisht përgjigje pejgamberit ka qenë gjuha apo ajo që ka mes dy nofullave edhe ajo që është mes dy këmbëve. Domthon organi gjenital është ajo që më shumë i çon në xhenem. Gjuha edhe organi gjenital më shumë të njerëzit i çon në xhenem, Allahu na ruaj afton edhe i shkatron. Edhe kënë hadithin e Muadhit radhiyallahu ta'ala anhu edhene i cili e ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam disa pyetje, ja Rasulullah më trego çka më çon në xhenet e çka në rrugë nga xhenemi. Pejgamberi sa më ka një varg udhimesh. A do më di çka është kulmi i fesë, çka është shtylla e fesë, çka kjo? Kja ka mësu komplet fen. E në fundi ka thonë ja Muad, a do më tregu me çka i rrun këto krejt? Ka thonë me gjuhën tonë. Ka njëherë u çudit Muad edhe në hadithin më për gjuhën, se njëri me gjuhë mund të arrit shumë, mund të më prish shumë, Allahu na ruaj. Pra e thotë Ibn Qayyim rahimahullah, në konstatim ti dhe përvojë ti edhe me dije, edhe me praktik. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, wa min al-ajab, nga ajo që çuditesh është, thotë se e gjen njeriu i cili e ka shumë lehtë me urujt nga ushqimi haram, me urujt nga padrejtia, me urujt nga zinaja, me urujt nga vjedhja, me urujt nga shurbil khamr, me urujt nga alkooli, me urujt madje edhe nga shikimi haram. Ka mundsi, thot mirë po e ka shumë vështirë me rujt lëvizjen e gjuhës së tij. E ka problem me rujt lëvizjen e gjuhës së tij. Thot hatta tara rajula, thot edhe ndodh me pa njërin i cili domethën yusharu ilayhi bid-dini waz-zuhdi wal-ibada. Don është shembull në fe, në zuhd, në ibadat. On shembull devotshmëria në ibadat, thot mirë po flet fjalë që Allah është i nuar në ato fjalë, nuk do Allah me nipi ato me fjalëve, që është i pakujdes në gjuhën e tij apo. Flet që fjalë la yulqi laha balan, sikur të mëmendë fjalë që i flet, thot e nuk e din se ai me një fjalë prish krejt që ka ndërtuar me gjymtyrët e tjera, Allahu na ruaj apo. Kjo është konstatimi i Ibn Qayyim rahimahullah, thot wa kam tara min rajulin sa kongata që janë të kujdesshëm në haramet shumëta, thot mirë po nuk janë të kujdesshëm në gjuhën e tyre apo. Prandaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, nëse don me ditë këto tamam që i bjen, thot shikoje dëgjoje edhe me ditë këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qala rajulun, ka thonë njëri, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, pasha Allahun s'ia fal Allahu filanit apo. Ka thonë nga domthon devotshmëria e tij dhe nga gjunahet e atij apo. E ka thonë فقال الله عز وجل إكرم الله جل وعلا من ذا الذي يتألى علي أني لا أغفر لفلان كوش كمار قدزم جتمر أتفلات نام ننتم تسيفالي فلان قد غفرت له وأحبطت عملك أتيكم فال أتيتكم شو باشت بونت توافن الله نروي طبعا بعد النظر فهذا العابد ابن القيم رحمه الله الذي قال قد عبد الله ما شاء أن يعبده كأذرو الله كيرت أذروس كيرت يبادشي كأذرو الله جل وعلا الله لم ساط ابن القيم رحمه الله ja ka shkatruar Allah këtë punë për një fjalë që e ka thonë
Zoti na ruaj. Ai në vëllazër, shpesh njëri nuk ka të kujdes në fjalë, thotë e ngarkon shpirtin pa kurrë, edhe tani nuk din se sa mund me kon ajo fjalë e kushtueshme tek Allah dhe në punte e tina. Andaj kjo, shiko, këtë portë me kaimer vëlla, e kam problem me mshef edhe i bedeqit, e jo njerëz të tjerë apo. Na kemi pa që edhe ulemat janë anku pe kësaj çështje, edhe pse kanë folën çështje duhura, sikur se Imam Buhariu rahimullahu tjerë kur kanë folë për njerëzit e hadithit për shembull, edhe sa kanë qenë të ngarkuar me frikë se a thu vallë çka i them Allahut kena thon filoni dobte filoni kështu. Prandaj gjykimet janë veçanërisht për njerëzit me kon kujdes, ndëruar mos me gjyku për njerëz. Leja Allahu te barta, na e jona është me këshillu njerëzit, e jona është domethënë që njerëzit me domethënë tek e fundit nëse mund me koni rrezikshëm i keq, murujt piksoj, por sa më pak gjykime edhe ndërhyrje në fjalët e Allahu xhallahu ala. Mos flasim për punë tjera që realisht mund të jenë të kushtueshme apo të lëndueshme që nuk dihet se sa mund të kushtojë tek Allahu te bareka taala në gjunoha. Thot Buhari rahimullah, transmeton Buhariu dhe Muslimi nga hadithi e Buhariut radhiyallahu ta'ala, që thot inal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah, i ndodh që më thoni fjalë me kënaqësitë Allahu xhallahu ala, edhe si ja kushton vëmend që çka ka qenë fjalë e madhe, ka thoni fjalë të mirë për ta, por nuk e din çfarë peshë ka tek Allahu te bareka taala, yarfa'uhu Allahu biha darajat, e ngrit Allahu për atë fjalë drejtë të larta në xhenet. Thot edhe ndodh me foni fjalë nga hidhrimi i Allahut, sikur të vëmendni duket e thjeshta fjalë, thot po nuk e din se kjo e hudh në xhenem ku nuk ka mërmendje fare atë. Gjithashtu të ndrozur ka përmend hadithin e Bilal ibn al-Harith al-Muzani, don nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë ngjashëm me këtë se njëri flet një fjalë sikur të vëmendje, edhe ajo arrin më shpërnda e Allahu xhallahu ala i ashun kënaqësinë atij derisa të takon. Vazhdimisht i shuhet Allah i kënaqsh deri ta kanë Allah te barekuta. Po edhe kundërta e flet një fjalë sikur të vëmendje, ajo prek hidhimin e Allah te barekuta. E Allahu e regjistron se je duke i dhënë Allahun, tu i dhënë Allahun, për një fjalë derisa të takon Allahun e Allahu i hidhur me ta. Thot Alqama, ka qenë nga dietarët e selefit, nga transmetues të mëdhenj të hadithit, thot shikoni ndikimin e fjalëve të tilla tek njerëzit. Ka thonë kem min kalamin, sa herë ka ndodhur që kum dash me fol, më ka pengu hadithi Bilalit apo. Kum dash me fol diçka. Këta janë transmetues më, këta janë transmetues Buhariu ka transmetuar apo ulemat më. Kum dash me fol diçka mirë po, në kanal transmetimi i Bilalit në këtë hadith. Pra ai hadithe shumë që ka përmendur Buhariu të ndozë për këtë çështje, që flasin se sa është shëmtuar që njëri do më fol ato që nuk i takon, nuk i përket, ose që mund të kon fjalë e formuluar, domethënë që shkakton lëndime, probleme, shkakton trazire mes njerëzve e kështu me radhë. Për këtë ka shembuj të shumt. Pastaj Ibn Qayyim rahimullah thotë madje masi bën argumente ajete hadithe kështu me radhë, bën të disa ngjarje që këto janë argumente, por janë tregues që ulemat i kanë përmendur nga lepër me kuptues se qysh kjo çështje mund të kon serioze edhe e ngarkuar. Thotë ka ndodhur që disa prej ulemave i kanë pa në ndër apo. I bëjmë me këtë ondër, nuk ka rëndë çdo kujt. Como si një alim e ka pa ondër, talebe e tij, njëri mirë ka pa ondër apo. Edhe na dim që ondrat të na nuk kanë argumente. Por a kanë mesazh po, a janë domethënë se po, me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë ka ndodhur që me i pa thotë wala qad ru'iya ba'du al-akabir min ahli al-ilm. Ka ndodhur me pa dikon pe njerëz të mëdhenj dije, akabir, jo njëri dishëm, po i të madh dije në xhum, dikush në ondër ka pa, e i kanë thonë çka është halli jot, thotë jam ende në pritje çka po ndodh me mua për shkak një fjale që i kom thonë. Çka ke thonë? Kom thonë njerëz kanë nevojë për shi. A thon, i ka thonë Allahu azza xal, domthon atë kallzon a ka nevojë, s'ka nevojë, kanë rrobat Allahut apo. Pse fol ti ka nevojë, s'ka nevojë. Për ka fjalë që duken të thjeshta për shembull. Dhe kjo çështje të ndozet me thonë për shembull njerëz për diçka që është në dorë të njerëzve apo. Kjo shiu, kjo, a ndot Allahu te barë, po. Me thonë njëri, përveç i kaq ka thonë, thotë ende jam pritje me ukuf, jam në pritje se çka do të ndodh me këtë fjalë që e kam thonë Allahu na ruaj. Ai kur i ngujm këtë fjalë të vëllezër, apo ne na duken këto çështje, sinqerisht ondra, ama ata që kanë kuptuar hadithet e pejgamberit, tamam që duhet, rrezikun e kuptuar që duhet, sinqerisht Allahu na fal për fjalë që i themi, çka themi, veçanërisht me konfet Allahu te barekuta ala me thonë njëri kjo kështu te kjo është ashtu, Allahu na fal të na përmirësoj gjendjen apo.
Prandaj nëse lexon për selefin e sheh që ata sinqerisht janë në këtë aspekt shumë të veçantë apo. Ibn Qayyim rahimahullah thot pastaj nuk është të folurit, domethënë e meta e vet me gjuhës, por edhe heshtja është e metë e gjuhës. Do njëri në momentin kur duhet me fol hakun, me fol ato që duhet. Nëse hesht e për shkak të heshtjes ndodh sherrë dhe keqja, edhe kjo është e metë e gjuhës. Do nga se gjuha i ka dy meta, e ka të metë foljen, e ka të metë edhe heshtjen tonë. Andaj thotë Ibn Qayyim wa ahlul wasat, njerëz mesator në këtë çështje, thotë wa hum ahlus siratil mustaqim, janë ata të cilët janë në rrugën e drejtë, thonë ata të cilët e ruajnë gjuhën nga çdo fjalë, nga çdo shprehje që mund të jetë tek Allahu te barekuhu teala me përgjithësi. Mirë po, flasin, domthon për atë që janë të bindur me argument dhe me dije se këtë duhet me e thonë. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimahullah në fund ka mundësi që njëri yaumul qiyamah thotë vjen me vepra si kodrat e mëdha, thotë edhe e gjen se me gjuhë i ka prish, i ka shkatruar të gjitha, Allahu na ruaj të thonë, thotë edhe ndodh me armë me të këqija sa kodra, thotë është se me gjuhë i ka përmirësuar krejt atë. Në kuptim, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, nga shpeshtimi i përmendjes Allahu te barekuhu te ka bëu dhikr shumë, Allahu xhallahu për shkak të dhikrit ja ka mbulu të metat, sikurse për shkak të fjalëve të pajishme ja ka prish punë e mira, Allahu na ruaj atë. Edhe porta e katërt thotë Ibn Qayyim rahimahullah el khutuwat, domthon khutuwat ecja, lëvizja njerit kuptim gjymtyrve, thotë Ibn Qayyim rahimahullah, çka nuk kupton me rujt, e kena pasë çka nuk kupton me rujt momentin, me rujt synin, çka nuk kupton. Çka nuk kupton me rujt mendimin, apo edhe për këtë më xhiru më shumë pjesën e parë edhe pjesën e dytë apo. Edhe çka nuk kupton me rujt gjuhën apo. Tash thotë emal khatawat, se përkat domon portës së katërt që ka të bëjë me që ka të bëjë me lëvizjen, thotë nuk kupton që mos me lëviz këmbën. Ai thotë këmbën se me këmbë lëviz, po kënë nuk kupton as dorën, as çka do të qoftë, mos me lëviz përveç se në ato çka shpreson, domon tek Allahu xhalla xhelaluhu, shpëlim thotë nga se ka mundsi njeriu që edhe me ecje të lejuar normale me fitu sevape edhe afrim tek Allahu te barekuhu. Ka mundsi. Që ka mundsi me ndodh edhe me të kundërtën. Andaj thotë Ibn Qayyim rahimahullah, thotë duke pas parasysh se tash këto krejt që ka vënë për të thënë katërt, shikoni të vëzër i përmbledhen dy ajete veç. Këto katër porta, për me kallëzuar se këto katër porta janë ato që Allahu ka folur për to, i përmbledhen shikoni fikun e ulemave në përdorimin e ajeteve. Në përdorimin e ajeteve të Kuranit apo. Nga se këtu vret fiku i njerit apo. Përdorimi i ajeteve dhe aftësia e domthon përdorimi të ajeteve në fusha të shumta, me dije, jo me ijtihad personal, po me dije. Pa shikoni Ibn Qayyim më thot, andaj pasi që këto dyja të fund domthon, ecja dhe gjuha janë dy probleme që njëri mundet keq me marrë në thunë to, mërzu keq me to, thot Allahu te barekuhu teala i ka lavdëruar robët e tij të përzgjedhur pikërisht duke filluar nga ruajtja e këtyre dy aftën. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Robët e përzgjedhur të Allahut, ata që ecin nëpër tokë, ecin të qetë, pa mendimasi, pa rrëmuja, pa shkatrime, pa probleme, ecin në dur, ecja, wa idha khatabahum al-jahilun, kur ngacmon e provokon nga ignorantët, qalu salama. Në anën pashë, në nuk bim këtë nivel, nuk dini komentin salama në dhesë të tjera. Në këtu dy janë përmen për faktin e dy portave, do në gjuha dhe ecja. Thotë, ndërsa se përket momentit lehadat që kishte syni, edhe khatarat mendimeve, apo, thotë Allahu xhalla wala thotë, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Allahu din kha'inatal tradhin e synit, vjedhura kështu kthyer me apo tinza. Këtë Allah e din. Në kjo është portë ruaj se Allah të kap edhe këtu, apo wa ma tukhfi as-sudur, edhe ato që është e mshefur në gjoksa tonë, mendimet tona. Allahu xhalla wala din. Prandaj ajetin surën Furqan edhe ajetin surën Ghafir realisht e përmbledhin komplet këtë trajtim të Ibn Qayyim rahimahullah që flet për këto katër porta. Edhe pse për to të vëllezër kemi folur në raste të tjera, për domon gjuhën e mendimet e syrin e këtu këtë trajtuar në tema të tjera, por tu veç jam munduar me i trajtuar në kuadër të ato që ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah si porta mbrojtëse të rëndësishme nga e cila
duhet më urujt, domthonë njëri apo. Prandaj edhe këto janë përgatitje për temat e matutjeshme. Kështu që Ibn Qayyim rahimahullahu të vëzë po them në përmbyllje. Në mëson se për me marrë pjesë në betejë, e që ki me marrë pjesë në betejë, duhesh më koni përgatitur. Përgatitja është tëri çto. Krejt që kanë folë të është përgatitje. Masoj him tash në betejë. Hina në luftë me epshin, hina në luftë me kërë, me çka dush apo. Prandaj ai që nuk i ka përgatitjet e duhura, edhe si ka portat e duhura të siguruara, hyra në betejë është bedrasja. A ti nuk e zgjidh betejën, as kohën, as vendin, nga se është armiku ai që të sulmon pavarësisht dëshirës tone për me him betejën. Kështu që nuk kemi kohë me humb, e as nuk kemi luksin e, domethënë pritjeve, nga se nëse na presim, ai nuk pret. Nëse na dona paqe, ai nuk don paqe. Nëse na dona mirë kuptim, ai nuk e don kët. Nëse na dona kompromis, ai kët nuk e don. Ai veç një e don atë. Betejë deri në fund. Nga se për këtë është betuar tek Allahu te barekuhu teala, prandaj projekti i besimtarit, angazhimi i tij është në këto informata të duhura, në njohjen e vetvetes, në njohjen e rolit, rregullimin e raportit me Allahun te barekuhu teala, njohjen e mëkatit si problem, shëmtimin e mëkatit nga ato që kemi cek, si fuqi e informacionit, edhe të tjera që kemi vënë nga besimi, tauhidi kështu me radhë, dhe njohja e portave që duhet me rujt apo. Bani të binë të vëllezër se padyshim ky ders kalon, sonte ka e themi, ne kalojmë për ne atëra derse të tjera, por sinqerisht po i them, ai i cili nuk e kupton seriozisht se është i rrezikuar nga çdo katër porta, edhe nuk i vendos rejtar mirë në këto katër porta, ka më befasu për ka komior goditja. Ka më befasu për ka komior goditja e pa pritshme dhe pa kalkulueshme Allah në rujta. Prandaj, na duhet këtë me rujta. Sa njerëz rujnë porta tjera, e janë rejtar dikun tjetër, e i kanë lënë portat kryesore qel, apo që njerëz hyjnë në për vetët e tyne, e në për shtëpijet e tyne, e ajrun dikon të qajë të rujë, lajmë, s'ki që mërë të umetin, ruje, umetin pëteje, jo pëtë tërkujna, na pëtejena tu godita. Kështë sinqerisht, shpesh e njëri e gjenë vetën, nështë të përmbledhur në poezin Imam Shafiut, rahimullah, që li ka thonë, nu'ibu zemana, u l'ajbu fina, u lejse fi zemani, ajbun sivana. Ka thonë Imam Shafiut, rahimullah, na i gjimë të meta kohës, po shkon shpejt, s'ka kohë, kështë më rrën gjina, jo kjo kohë e ronë, njerës të ronë, jo të shumë kona të kohë, gjithmonë na i gjuna të meta kohës tonë, thot, ndërsa, dhe më thonë, në kohë e vetë mja e metë e kohës i në na. Dhe më thonë, na i na e meta e kohës, jo koha e metë e jona. Apo këpëtani kundër të, na gjithmonë dëna me gjithë të meta jashtë, jo, ti e meta, ti e meta e umetit, ti e porta për ka pohin, realisht, goditit, tash, nëse dikush e lidh, e çka kam lidh unë një me ato që ndodha të japëm. Nuk ka ti veç një. Po, portat e umetit realisht janë kryesisht fatkeqësisht të hapura, edhe në kuptim të mendimeve, mos flas në kuptim të shikimeve, e mos flas në kuptim të foljeve, sa gjon, çka sponim, e çka s'po dëgjojmë, Allahu na ruajt, lloj mendimi, lloj, domethënë çoraditje të fjalëve, profeti Allahu xhalla xhelaluhu e për udhëzimin, e për sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që njëri sinqerisht dëmon friksohet pse përnën qatë ku që dëgjojmë këto fjallë, e lejmë me thonë ato fjallë Allah në rrutëm. Prandaj të nëzër, ta ruajmë syrin tonë, ta ruajmë mendjen tonë, ta lodhim mendjen tonë me punë të harit, e me angazhim të harit, me ato që i ka pranë Ibn Qayyim rahimahullah, mos të japim as shansën ma minimale shejtanit me e përdor, apo me e keq përdor bashkë me nefsin, mendimin tonë, edhe të ruajmë gjuhën tonë, të flasim për atë që imi të bindur, se qështu të mëna pa pejgamberi në dënë, qështu mëna një Allahu në dënë. Që ka qëtë? E qështu, nëse më shë pejgamberi, qështu të menu më dënë, qështu të folë më dënë, që kjo është e jojta. Nëse më shë pejgamberi, të e qitë rrugë më dënë, alhamdulillah, që kjo është u dhe durë. Që ka thonë, Enes ibn Malik i ka thonë Enes ibn Malik, ti, nëzansi ti, s'mon harua, Thabit el-Bunani, ka qenë Thabit el-Bunani, i ka thonë, lau ra'aka Rasulullahi la ahabbak. Enes ibn Malik kon shumë i afërt pejgamberit, ka thonë me të pa pejgamberit kish dashur. Shikoj çfarë tezkie, çfarë certifikate e Enesit për Thabit el-Bunani. Me të pa pejgamberit kish dashur. Ne pejgamberit nasha, po nasha Allahu azza jall. Do kur të vetë ti nëse çështu çajm të bo, am don Allahu, ana kum don Allahu te barekuta, për këtë nuk duhet vahi, se vahi u kry,
Po janë shembujt, janë udhëzimet, janë shërimet që ne duhet vetë të marrë vazhdimisht edhe me rujt vetën e tij nga gjitha këto goditje të shejtanit që të largojnë nga Allahu edhe nga rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bën nga ata që i don, e na bën nga ata që kur atakojnë pejgamberin ai është i gëzuar, i lumtur me ta, e na rujt Allahu nga hyrja e depërtimi i shejtanit e vezveseve nga këto porta që pastaj shkaktojnë rrëmuja brenda mendjes edhe brenda zemrave tona. Me kaq po i do fund Allah shpëlet sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.